Where are you masking? Huh? Jesh më mirë me fol. Po, me bë mohabet. Po. Pa dorashka apo pa maska? Ku di un pa dorashka? Hë. Pa dorashka thotë. Po, po. Po pse? Ku di un? Po ti s'ke dorashka. Ah, po më shit dorashka thotë. Jo për më shit, jo. Jesh më mirë me fol, me bë mohabet. Pa dorashka apo pa mask? Me mask patjetër. Pa dorashka, ha? Po. Me çfarë maske? Me këtë maskë që kam. Ku e ke bletë? Po këtë më kanë dhënë, më kanë dhuruar. Ti ka fikë çfarë? Po çfarë më bë? Sigur pas ke bota tatuazh? Se di për zotin. I pas ke marr maskën sot, ë? Po, po, për sot vetëm me dal. Si është me thith ajrin pas maskës? Me thith normal, sikur thith ti normal, për shkak. Normal, filtron, ë? Po, me filtrim. Si është më mirë me fol? Pa dorashka apo pa maska? Më mirë është me vën maska, po jo në këtë fazë siç e ka bë ai qeveritari. Ja kuptova, po si është më mirë me fol? Pa dorashka apo pa maska? Nuk e di, më mirë pa maskë në vendet jashtë, po në vendet brendshme është mirë me vën maskat. Si është më mirë të lexosh? Pa dorashka apo pa maskë? Për të parë që po lexonet. Pa dorashka. Si e ke më marr? Më marr e kam me maska. Me fol me maska. Pa. Se me dorashka si, flitet me dorashka. Pastaj është prej apo? Jo, po. E kuptova, në rregull. Me maska është më mirë me fol. Me maska është më mirë me fol. Po, sepse mbron veten tënde, mbron dhe interlokutorin. S'ka kuptim pa maska, pa dorashka mund flasësh. Pa dorashka mund flasësh. Ç'ka problem? Po pa maska nuk flet dot? Po me maskë duhet flasësh. Po pra, si është më mirë? Flasësh pa dorashka apo pa maskë? Pa dorashka me maskë. Maska mirë është, ha? Maska. Maska mirë është për me Për me rrujt njëri tjetërin? Po duhet rrujt pa tjetër. Qa kem dorë ti, gure? E, këshu e maj. Po që e manë atë gure? Për qef. Si është më mirë me folë, pa dorashka apo pa maska? Are, unë, je fjallë në partizë dhe flejë me maskë. Me maskë, e? Po. Po ti flejë me maskë? Me maskë për të flejë unë. Qa të tjërë? Por... Po me bëtë dush me maskë? Po, edhe me dush të bëjë me maskë. Po gjitha me maskë të bëjë. Respekte për maskën. Pyetja është kjo, si është më mirë me folë, pa dorashka apo pa maska? Pa dorashka. Pa dorashka, maska do t'i majmë se jemi në detyru me ma. A, mirë? Mirë. Edhe me maska të shimë me zorë. E kemi shkel, pak, pa. Një shumë. Si është më mirë me folë, pa dorashka apo pa maska? Pa të dyja. Pa dorashka, pa maska. Pa dyja të heqër, a? I sojnë në shalë basë, bëjnë punës dorezat e së maska. Parë, e? Për në që të dështi, ndash pa dorashka, ndash me dorashka, ti... Do të ashtu... Po ti nuk bënë atë që duon. Si? Qa bënd ti? Une? Si do ti? Unë në rrasë për mësoj vedhën time. E këpëte? Një, elko, unë nuk kom frikë. Asë një. Se këta janë... Nuk du me ditë, e? Nuk du me ditë për kërkën. Unë di vetëm për vedhën time. Si është më mirë me folitën? Pa dorashka apo pa maska? Pa dorashka. Pa dorashka është më mirë, e? Po. Pa dorashka sepse flet ato që ke tamam. Si po duket dita sot me diell, me maska, me kështu, si po duket? Po un jam çik me azën, po e mbaj nga ato. Nuk të krijon problem, ë? Fare. Jo, problem krijon, po ka momente për shkak të gjeni një hapësirë të mirë kështu. E heqë të merr ajër. Po. Tani ça? Jo, marr ajër, jo. Se të kam. Vini cigare, e kuptova. Ë. Çfarë bën ai kështu? Vjet për gjithë. Mos bëj rrujt sot mjes. Sa shoqime të hunda. Duhet pa tjetër që të kenë mundësi njerëzit të na shikojnë, duhet të klikoni këtu edhe do bësh gishtin kështu. Lezojnë qik tekstin tani ti, po mos e marrë gishtin që në filim. Jo, jo, të ta vendosësh në tekstin pun. Tekstin be aty, unë po marrë gisht. Për të ndjekur më shumë video rreth programit ton, regjistroheni në kanalin në zyrtar të Vision Plus në YouTube. Tu. Qartë, ja, ka që thjeshtisht.